Ministri i Brendshëm Taulan Balla zhvilloi një takim me pedagogët drejtues të Universitetit të Tiranës, nga ku tha se trupa e policisë ka nevojë të rinovohet dhe thelloi vetpastrimin e saj. Nga ky takim, ministri tha se do të dërgojë në kuvend disa ndryshime në ligjin për policinë e shtetit, i cili do të lejojë procesin e rifreskimit të organizatës së policisë. Këto nisma vijnë pas skandaleve, rasteve të korrupsionit dhe kanabizimit të vendit. Sfida për një rritje cilësore të nivelit profesional dhe trajtimit vazhdueshëm të punonjësve të policisë së shtetit është po ashtu një sfidë hapur. Sfida për të pastruar policinë e shtetit ka hyrë natyrshëm në një fazë të re, e cila kërkon edhe partneritete me institucione që prodhojnë kuadro me nivel të mirë dhe cilësor arsimor, tha Balla. Bëmat në polici e ushtri nuk kanë të ndalur këtë muaj, teksa Balla mori drejtimin e Ministrisë së Brendshme. Rasti i parë, në dosjen e bujshme të SPAK-u arrestua biznesmeni Pëllumb Gjoka, në mesin e atyre që ra në pranga ishte edhe Olton Bistri, i shefi operacionales. Olti Bistri ishte syri dhe veshi i Pëllumb Gjokës. Bistri kishte marrë detyrën e shefit operacionales, një pozicion me rëndësi për përgjimet në strukturën e policisë, vjet në shkurt. Në dosjen e SPAK janë bisedat në Sky ECC mes biznesmenit Pëllumb Gjoka, i cili zhvillonte aktivitetin e lojrave të fatit, dhe Olton Bistrit, si shefi komisariatit të policisë numër 2 Tiranë. Rasti i dytë, Garda e Republikës tre krimi, pa umbuluar shkarkimi dhe më pas arrestimi efektiv të Gardës së Republikës Martin Nikolla, shoferi të kryetarit të kuvendit Lindita Nikolla, i cili u përfshi në sherrin banal në Amallaj të Durrësit, duke përdorur dhe armën e shërbimit, një tjetër u arrestua për armbajtje pa leje. 32-vjeçari Kristian Gjini akuzohet se lëvizte me armë pa leje, ndërkohë që përjashtimi i tij është firmosur menjëherë nga drejtori i përgjithshëm i Gardës së Republikës. Lidhur me këtë rast, edhe ministri i Brendshëm Taulan Balla u detyrua të reagojë sërish për efektivët problematik. Përmes rrjeteve sociale, Balla u shfaqësua se ky fenomen po goditet nga policia çdo ditë. Armbajtja pa leje po goditet çdo ditë, do të bëjmë gjithçka me më shumë angazhim se sa më parë, që ky karshillok i hapur ndaj ligjit dhe shoqërisë son të luftohet nga policia e shtetit me vendosmëri çdo ditë, tha ai. Rasti i tretë, mbjellja e kanabisit në Zallherr. Tre ushtaraku arrestuan për kanabisin e mbjellën në repartin ushtarak 10-60 në Zallherr. Gramoz Mullaj, Rustem Koçi dhe Gentian Zhurda akuzohen për shpërdorim detyre. Në kuadër të operacionit Fokus, u zgjesuan 125 bim kanabis të mbjellur brenda territorit të repartit ushtarak në Zallherr. Në repartin ushtarak të Zallherrit, ku shërbejnë më shumë se 300 ushtarak, bimët narkotike ishin të shpërndara në 6 parcela në zonën e pyllëzuar. Ajo që ka befasuar më shumë policinë ka qenë fakti që bimët kanë qenë deri 2.7 metra të larta, që do të thotë se janë kultivuar prej të paktën 3 muajsh. Ka qenë një koordinatë e avionit të Guardia di Finanza, i cili bën patrullime ajrore për kanabisin, që mbërriti në policinë e shtetit duke vënë në lëvizje për të kryer këtë operacion. Taulan Balla në reagimin e tij të parë për kanabisin brenda repartit ushtarak të Zallherrit, ju përgjigj shkurt gazetarëve. Ai tha se ishte një operacion i policisë së shtetit në bashkëpunim me policinë ushtarake në përputhje me ligjin, duke mohuar se ishin italianët ata që e zbuluan. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.